Gani kush është ky personazh që po na pret obesim? Gani Mehmeta, njihuni me njeriun më të suksesshëm të ditëve të sotme. Businessman / intelektual / aktivist / supermarket i vetëm në Shqipëri, të cilit nuk i figuron emri në asnjë afer korruptive. A, bravo. Kjo edhe për faktin se e ndryshon emrin çdo muaj. Gani Mehmeta filloi karrierën si një punëtor i thjesht krau në Selanik, por shumë shpejt mori drejtimin e kompanisë ku punonte. Pasi pronari ekzistues u nda nga jeta në mënyrë papritur. Papritur pasaj, më shiko shiko. Dhe la pasi papritur, letër futhuej se kompaninë ja linte amanet Mehmetës. Me shkrimtore. I ashpër e kërkues, hera herës edhe mizor në ambientet e punës, por njëkohësisht edhe i ëmbël, i qeshur dhe bujar para kamerave. Para kamerave. Nuk ka frikë të tregoj fytyrën e tij për hipokriti. Po duhet guxim. Gani Mehmeta, njeriu që ka lënë gjurmë në historinë shqiptare. I pari që shpiku formulën e firmave piramidale, po edhe i pari që humbi në to gjitha lekët e tij. Gjenio, gjenio. I angazhuar që nga 98-a me gjitha partitë politike. Kuptoi që pasioni i tij vërtet ishte korrupsioni. Gani Mehmeta sot drejton një nga korporatat më të mëdha të hemisferës jugore. Lider në fushën e ndërtimit falshpikjes që bëri vet, betoni i parë ekologjik, betoni i vetëm që nuk ndot natyrën. Pa zhavor, pa çimento, edhe pa eko. Pa eko, çfarë betoni është ato? Ma e shpjegoj vet. Mirëmbrëma zoti Mehmeta. Mirëmbrëma, Maci të kemi në studio. Një çfarë personazhi. Mirëmbrëma, çuam, mirëmbrëma. Është kënaqësi për mua që të diskutoj me njerëz të medias, me njerëz të gojës, e kupton? Të gojës le të themi. Gjithmonë ka menduar se nëpër televizion ka vetëm eskorta. Po jo, jo. Po pas ka të dimë me integritet si puna jote. Faleminderit, faleminderit. Po e marrim si kompliment. Po, ora unë një pyetje kam se më ngjelet çiksi merak nga ai klipi. Çfarë ishte ai betoni pa zhavor, pa çimento, pa ekur çfarë zhavori? Po pra, çuditshme. Çfarë ke shpikur më? Ndotin shumë ato. Hekurin ndryshket, çimendoja shpërndahet në parajë. Të mbush mushkrit, zhavori ti bën gjunjë cop. Kështu që spasim të gjitha, betoni pastër bio. Bio. Vetëm sa një çik i padukshëm si beton. Shumë i padukshëm edhe. Po dëgjoj, më fal, ke ndërtuar ndonjë gjë me këtë betonin e padukshëm bio, le të themi? Kam ndërtuar projekte gjigande valla. Çfarë thua? Çfarë këtu? Inceneratorin e Tiranës për shembull. Është i gjithë me beton bio. Po në fakt është i padukshëm dhe ai duhet. Jo, mirë ka se në fakt bota është projektuar sot për të mbrojtur natyrën, për të luftuar ato ndryshimet klimatike. Po, bravo zoti Mehmeta. Fal, më fal, më fal. Më ta shëgjë ta. E, çka ndodh? Yes. U. Yes? Po si jesë? Ja, of course, it's finish ajo pun. Finish ajo pun? Right there. Më le telefonin ta shikoj. Po, anglishtën e lebron ka i mirë, e lebron shumë. E se ka si gjunë nënës, le të themi. Unë kam lindur me anglishtën e mësuar më çuna. Janë të lindur të sa gjëra tani, që? Po. E ba, ashtu është, po ta shik... Ke qenë në Angli, besoj, ke mësuar në Angli. Po si s'kam qenë, unë kam bredhur gjysmën e botër, la s'kam lën vënd pa vajtër, qap më flisje. Ore, me këtë po flisje në telefon njërë, pa le anglishtën, se mora. Po flisje me këtë kolegun tim, si e ka kymër, la, s'ky... Kush është ky? A më ky vendri Trumpit, si e ka ky? Ai Jareda, si e ka? Jareda, po ky. Nëse. Po e paske koleg, po që nga punë me pesh, ë? Po vao nga ty çdo dhëmbi ky vendri i Trumpit një. Ore ka një 2 muaj që po më lutet me këtë betonin mua. Betonin tim, a kupton? Beton ekologjik. Do të ndërtoj sazanin me betonin tim ekologjik. Ç'a projekt? Se ka në kontrat që duhet mbrojtur natyra. Po s'ka për t'ia dhënë se kot e kap, ë? S'ka për t'ia dhënë. Ti i the yes of course, më falë ç'a. Se ashtu i thash unë? Ashtu i thash unë? I të finish ajo punë. Po bra, maroj e punë. Shumë mirë bëra, më quna, shumë mirë. Dëgjoni qik, ligje pari biznesit është që të mostuash asë njerë jo. Pra, që gjithse si, e, do e mbaj besu, deri sa të birë dhe akord për kushtet e mija, po. Paska dhe kushte, po. Vë dhe presion, e, vë dhe presion. Po qa kushte këti? Qa kushte do? Dua të jem më shumë i përfshirë në të gjitha ata aferë që po bëhet më çuna. Aferë që nga aferë. Po një sekondë, një sekondë. Pse mos marrin pjesë në biznesmenë shqiptarë? Pse t'ia lëmë në dorën e të huajve gjithë ato lekë? Të përfitoj dhe populli dhe i thjesht në një gjë. Këtë dua, kaq. Po ti çfarë do ti po i çon betonin, do marrësh parat për betonin e padukshëm. Po pra, pastaj dalë çfarë kërkesa ke ti njerëz, çfarë do më shumë? Ore dalo edhe se un për veten time nuk dua gjë fare. Po jam deri në gryk. Po ti këtë gjë e bëj për popullin tim. E bëj thjesht për frymën. Frymën patriotike që më karakterizon. Deri tu erdhi edhe kjo po sot. Dëgjoni, çuna, un dua që çdo shërbim që ofrohet në Sazan, të ofrohet nga shqiptarët.
ton e ndershëm si puna ime. Jo, më fal, jo, një sekond, më fal një sekond. Ti do të vish në Shqipëri, të ndërtosh resortin për pasanik, do fitosh nga qira e vilave për të paktën shërbimet në ilenë shqiptarëve. Këtu këtu se ka keq, më thon drejtën, ëh, po. Mos tiçi ide e keqe kjo që thënë. Po, drejtën. Në fakt kjo është vetëm mënyrë për të rritur çik ekonominë në vend asaj. Bravo, bravo. Ne lëmë shërbimet në Orlla, ne patriotëve që kontribuojmë çdo ditë duke paguar taksa dhe duke bler vota. Jo, çka duke bler vota dhe thua dhe me mburje këtë gjë, më fal, ëh. Po dalo pse të blesh votën të duket patriotike ty. Normal që është patriotike. Shërbim është edhe kjo. Shërbim është, shërbim është. Qëllimi është ti shpërndajmë lek popullin, jo ta rjepin. Blerja e votës është një nga mënyrat e shpërndarjes. Mekanizmi shpërndarje. Pra se devijuan fare tash dalim nga votë. Në rastin e Sazanit, ti çfarë shërbimi do ofror specifikisht, çfarë shërbimi përveç betonit padukshëm? Po, po. Atëre, në korporatën time ka një sërfushesh ku ofrohen shërbime, por duke u nisur nga tipologjia e resortit Sazan. Ti çfarë do ofrosh? Për një sekond, ofrohet shërbim elitar, dhe për të mbrojtur ambientin, a kupton, vjen që mos ta ndoti. Është ky kushti bazë, domethënë që respektohet natyra. Po, natyra gjë e parë. Po, morla, po, unë e pashë arsyeshëm të ofroja një shërbim që jo vetëm do mirëpritej, por do shtonte akoma më shumë konsumin brenda resortit. Është menduar thellë. Na në që ditë me këtë, na bërë kuriozë, qa shërbimi është kjo? Qa pa më rëla k***? Po jo, qa po fua? Jene regullë të shërbimi. A shërbim serios dhe elitar? Po qa po fua? Me sigurik shu, made in Albania. Një gjë është e sigur që nuk ndotin ambientin, kjo pojnë. Ore, ambientin nuk e ndotin fare. Madje, të gjitha vajzat janë mësuar të marin frim nga dal dhe të lëshojnë sa më pak dioksini e karbonit. Po do ta semë. Po dalë la dalë se në ma morët. Po për më tepër ja dhe bio, pa celulit, pa silikon dhe pa vaj palë me çaj. Po çfarë do ti ham ato ne që pa vaj palë? Unë nuk di çfarë ti thënë ti njeriu më shumë këtë pikë tash jo. Çfarë? Edhe diskriminim njerëzor ky zoti me. Ama kur shikoni diskriminimin ju tani, çfarë diskriminimi? Kryesoria është që ngelet lekun në Shqipëri. Ato vajza të baguhen dhe do i prishin lekët brenda për brenda vendit. E kuptoni tani që unë gjithë këtë gjë unë e bëj për popullin. Shumë falenderit ore. Lumë si ne që të kemi, që po sakrifikohesh zoti Mehmeta. Po pa tjetër. Pa, takojmë sërish kur të kërosh çik i det, çarosh çik. Miropafshim, kalofshim mirë.